edhe në KPI ja kanë nistër të rimet Albinit si që hi, para hymjeve të burgut, ja kanë dhënë disa shplakesen. Gjatë kohës se ishte i burgosur, në hapsirën ku qëndronte, u dërgua si i burgosur edhe Albin Kurti. Deqa di që u këthypi nishi unë e se kumë zatit. Edhe pse kështu e kumë njëfë përmes fotografie, a menaj deri që atëherë kur orë për nishi ju. E a di që orë për nishi, për gjukimi se ka nej, a i dikur një dy muje gjysa, tre, a ka nej nishi dhe ju gjuku. Kur orë për gjukimi, unë e rasisht, ma dhanë sa atëherë pisha dohan, një sha që kështë gjithë diko, ja kështë do, diko është një dy tri cigare, e ma dha një cigore të dil pije në koridor, për më s'me pi nërsy shugë, ati se s'kish për tjërt, e jem dalu në me pi të që e drejton ratë cigore, e kom po kërë orë dhe Albini, e hujnë në kapi aty. Edhe në kapi ja ka nistër të rimet Albini, si që hi, para hymjeve të burgut, ja kanë dhënë disa shplakesen, dhe mas një kohë, e kanë marë e kanë pru, me pru me shtinë bërgë të natë, që ishëm në pavilion 4. E gjithçka që kishte parë kujton me shumë dhimbje, me gjithë se momenti më i rëndë për të ishte, kur ishte keq trajtuar pikërisht Kurti. Parë se me hitë dera e kanë tërtëru shumë. Edhe na e nishëm gjithë së dhe nëherë, e nishëm qapë i bëjnë, por me pose pashëm se veç dire në kishëm myllë, ne? E ata jashtë dire në koridar. Qa ka vujtë ai që ato ditë, aty për të kalëzova që atë herë, që atë ditë, pe i torturave, ai në gujnë brylo himrena, se s'ka mujtë mu që në komë, një 2-3 herë i karot fektë, edhe ja gjujshin ujtë me bakala ta vetë, kur ju hiqka e, e tërtëreshin e petë. Nuk ka dosht as avokat, Albini ka dosht më mbrojt vetë, ata të shi kanë tërtëru ma shumë për që ata, edhe ju ka thonë mërsi, ju ne nuk e njo rëzhimin e Miloševiqit, Kosova duhet me konë republik, për krejt poplin që është në Kosovë. Kërna nej, na, dikon, pej, se tim do këtë shtatori u koni 99-tës, deri në 2000-ën u koni dikon 9-dëvërë, dhe në 9-dëvërë 2000-ës bashkë në nej, një subi, më koni. Neve aty në hëqen pej pavilioni ku ishëm, në qenë qatë burgun që thashtë të hetusis, në qenë njëve shqiptarë që a kemë krejtë, edhe baja një është ma sugurt këtu, e taj që aty këna flejt atë natë, në Saba, janorë dhe e kanë kolla dhe atë burgë, i kanë kolla tri tjera, e kanë kolla dhe atë në mrena e në konë. Taj ka bërtit dikush, ka dhënë, jënë gjinja mrena, që shpekallë në dhe t'jo mërëna, i në konë, ku e në konë ata, edhe qëta që ne kanë kolla, qëta ne kanë qilë dire në petë. Qashtuji në dalë timusën, bile shumë më konë rëzik më në mytë timi, po dullëm diqysh, atëherë e në mjetë mi disa burri, aty u konë dhe Albini, mas një cëpë, mas një kuhe, këtë gjatë gotë, erdhen ata bajegi që ka jenë të sugurimi, erdhen thanë, po që është smutë, se është i lëdhë, diçka mundet me dalë për me qu për shërim, sa ta qërshi më në nëzirë për atyt, po nuk i lëshekja i këshili i grevistave të tyne, a i baje gjenë qashtje humanitare, do të që janë smutë me dalë me qu në tira burgje, ose në balon të akutativne, ju reshën shësnia Albini dilë, se zdo këtë me dalë, mësa ne jo dalë Albini me do, për aty shit, e kanë qua, ty me nuk e di o konë gërni me lërëvatë, sa zdi ku kanë qua masanira për aty, ata e në shku aty,
anena na ka në nej edhe një avdet a dy, një 560 shqiptarë, veç më përgjarefce në ku. Asnia nuk o konë ma jaftë se Albini. Ka posë edhe doktora shkencave atje. Po ma jaftë edhe ma i bindën se Albini, aty s'ka posë, ta shplasë në halë, ku gjithë qka.